Mirë se vini në informimin javor për median të dhomave të specializuara të Kosovës, ku synojmë të ofrojmë gazetarve një përditësim mbi zhvillimet e fundit në gjykatë, informacione për javën e ardhshme dhe mundësinë për të bërë pyetje. Në qeshjen e Salih Mustafës, seanca gjyqësore kanë vazhduar këtë javë. Mbrojtja e Zotit Mustafa i ka thirrur deri më tani 12 dëshmitar për të dëshmuar. Pjesa më e madhe e dëshmive janë vënë në seancë publike. Seanca e radhës për këtë çështje është caktuar për nesër e premte me 22 prill në orën 9:30. Në çështjen e Pjetër Shalas, në 19 prill, kryetarja Trendafilova e caktoi një panel të gjykatës kushtetuese për të vendosur për referimin e dorëzuar nga mbrojtja e Zotit Shala me 14 prill 2022, lidhur me shkeljet e pretendura të drejtave themelore të akuzuarit. Paneli i gjykatës kushtetuese përbëhet nga gjykatësit Pidar Stensland, Rumen Nenkov dhe Romina Inkuti. Gjithashtu në çështjen e Zotit Shala, gjykatës i procedurës paraprake gjatë një konferencë mbi ecurinë e çështjes me 14 prill, nxorri një sër urdhrash gojor përfshir urdhrin për kalendarin procedural në këtë çështje. Ndër të tjera, gjykatës i procedurës paraprake e urdhëroi ZPS-n që të kryer të gjitha obligimet e veta lidhur me nxjerrjen e materialit në procedurë paraprake deri më 27 maj 2022. Ai më tej e urdhëroi mbrojtjen që ta dorëzojë dosjen e vet paraprake nëse vendosin ta dorëzojnë deri më 15 gusht 2022. Dosja paraprake do të paraqes mbrojtjen e të akuzuarit në pika të përgjithshme, akuzën dhe çështjet e kontestuara dhe listën e dëshmitarëve të mundshëm, pa paragjykim për ndonjë dyshim të mëvonshëm. Gjykatës i procedurës paraprake e përfundoi urdhrin e tij gojor duke caktuar 31 gushtin 2022 si datë re provizore për kalimin e dosjes së çështjes së trupit gjykues.